Një lajmë i rëndësishëm vjen për maturantët, të cilën do të mbyllin këtë vit shkollor. Si pas një udhëzimi të Ministrisë së Arsimit, provimi i parë i maturës këtë vit do të nisë me 13 qershor dhe jo me datën 7 qershor si vitet e tjera. Ky udhëzim i ri i jep më shumë kohë maturantëve për të përgatitur duke shtyr në kohën nisjen e provimeve. Provimi i parë është ai i gjuhës së huaj, i cili sipas urdhit të dhjetorit të vitit të kaluar do të zhvillohet me datën 7 qershor. Tashmë do të zhvillohet një javë më vonë dhe do të pasohet edhe nga tre të tjera a i gjusë shqipe dhe letërsis, si dhe matematikës me një diferencë me ko 5 dit. Por veç shtyre se ko maturante këtë vit do të kene edhe disa risit të tjera, a jo e plëcimit të formularit ani, që në janar të këti viti i kryot mundësia për të përgatitur si pas orientimit që ata kanë zgjedhur si dhe reduktimi lëndeve me zgjedhje nga 24 alternativa në 8 të tjela. Po ashtu, maturante do të kene vetëm një lëndë me zgjedhje, si dhe ajo do të jenë vetë ata që do të përzidhin gjuën e huaj të cilën dëshrojnë të zhvillojnë e provim. Ndërko, këtë vit, priten që teza do të ketë një numër më të madhë pyetjesh. Pra ata maturantë të cilën nuk arrin të kalojnë në të katër provimet e maturo shtetërore, do të kenë mundësi të rriapin provimi në sezonin e dytë për të mos humbur mundësin për të aplikuar më pas në universitetet.